Në fakt doja të falenderoja në emër të gjithëve. Faleminderit shumë për muzikalin dhe për ndihmën që më ke dhënë, ha? Faleminderit shumë. Edhe ti ishe një Elvis Presley vërtet, sinqerisht. Po, faleminderit shumë. Tani në fakt kam një falënderim shumë të rëndësishëm për të bërë, është fjala për sponsorin ton, ato që bën të mundur çdo javë këtë spektakël, quhet AMC. Faleminderit AMC. Vazhdon edhe konkursioni Barcaletave në Facebook dhe dy fituesit e kësaj jave janë Sara dhe Elsoni, që kanë fituar dy bileta për ta parë këtë show live. Dhe unë si zakonisht tregoj njërën prej Barcaletave. Një gocë nga këto gocat e shumta që e kanë me ofertë dhe majnë telefon këtë i bjeri numrit. Dhe i ra një doli një djalë. Alo? Alo? A zemra, që bënë? Ku që ti? Ky. Së pa më njefë, ha? Jo, s'po t'njofë. Nuk më banë mëndë zemra dhe asë zëri nuk më banë mëndë. Po jo, pa nuk po ku që? Po kam qene dashurat e në gjimnas, pra. Mo idiote, pse kënjen ka shumë? Pse? Unë s'kam bë gjimnas fare, ta. Ha, ha, ha.